Procesin e votimit. Hapet votimi për prezencën. Mbyllet votimi. Njëqindedy deputet prezent. Vejoj me aktin e votimeve. Projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Malit të Zi për sigurimet shoqërore. Ky akt kërkon shumicë absolute votash për miratim. Procedura e votimit, dy votime me elektronik, votimi është i hapur. Hapet votimi. Mbyllet votimi. Njëqindedy vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Projekt ligji miratohet në parim. Kalojmë në votimin nen për nen me karton sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro, kundër, abstenim miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi me elektronik. Mbyllet votimi. Njëqindë e tre pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet në tërsi projekt ligji. Projekt ligj për aderimin e Republikës së Shqipërisë në marrëveshjen e pjesëshme të zgjeruar EPA për themelimin e regjistrit të dëmëve të shkaktuara nga agresioni i Federatës Ruse kundër Ukrainës. Ky akt kërkon shumicë absolute votash, procedura e votimit, dy votime me elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. Njëqindë e tre vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet në parim projekt ligji. Kalojmë në votimin nen për nen me karton sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro, kundër, abstenim miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi me elektronik. Mbyllet votimi. 104 pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, miratohet në tërsi projekt ligji. Projekt ligji për miratimin e rezolutës numër 463 të bordit drejtues të CEP, rritja e kapitalit të Bankës për zhvillim të Këshillit të Evropës. Ky akt kërkon shumicë absolute votash për miratim. Procedura e votimit, dy votime me elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 101 pro, 1 abstenim, asnjë kundër. Miratohet në parim. Kalojmë në votimin 9 për 9 sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro, kundër, abstenim miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim miratohet. Neni 3 pro, kundër, abstenim miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi me elektronik. Mbyllet votimi. 100 pro,
Asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet në tërësi projekt ligji. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës së Slovakisë për eliminimin e tatimit të dyfish në lidhje me tatimet mbi të ardhurat dhe parandalimin dhe shmangjen e evazionit tatimor. Ky akt kërkon shumicë absolute votash për miratim. Procedura e votimit, dy votime me elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. ...104 pro, asnjë abstenim, asnjë kundër. Miratohet projekt ligji në parim, kalojmë në votimin 9-9 me karton. Neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin e tërsi, hapet votimin e tërsi me elektronik. Mbyllet votimi. 104 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet në tërsi projekt ligji. Projekt ligj për ratifikimin e marrëveshjes ndërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës Shqipërisë dhe Qeverisë së Republikës Federale të Gjermanisë për bashkëpunimin teknik 2022 për projektin Ekonomia qarkulluese për zhvillimin e qëndrueshëm urban në Shqipëri. Ky akt kërkon shumicë absolute votash për miratim. Procedura e votimit, dy votime me elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 82 pro, 2 kundër, 3 abstenim, miratohet në parim. Kalojmë në votimin 9-9 me karton sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi, hapet votimin në tërsi me elektronik. Mbyllet votimi. 81 pro, 2 abstenim, 2 kundër, miratohet në tërsi projekt ligji. Projekt ligji për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 74/2014 për armët të ndryshuar. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit, dy votime me elektronik. Votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 75 pro, 25 kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin 9-9 me karton sipas variantit propozuesit. Neni 1 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 2 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 3 pro, kundër, abstenim, miratohet. Neni 4 pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimin në tërsi me elektronik. Mbyllet votimi. 72 vota pro, 28 kundër, 1 abstenim, projekt ligji miratohet. Për një ndryshim në vendimin nr. 67/2021 për caktimin e kryesive të komisioneve të përheshme të kuvendit të ndryshuar. Deputeti Petro Koçi largohet nga detyra e nënkryetarit Komisionit për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash, votimi është i hapur, procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 81 pro, 7 abstenime, 2 kundër, projekt vendimi miratohet.
për një ndryshim në vendimin numër 67/2021 për caktimin e kryesive të komisioneve të përhershme të Kuvendit të Ndryshuar. Deputetja Evis Kushi caktohet nën kryetare e Komisionit për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik. Ky akt kërkon shumicë thjesht votash, votimi është i hapur. Procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. Mbyllet votimi. 85 vota pro, 2 kundër, asnjë abstenim, miratohet. Për një ndryshim në vendimin numër 69/2021 për caktimin e anëtarësisë së komisioneve të përhershme të Kuvendit të Ndryshuar, deputetja Milva Ekonomi caktohet anëtare në Komisionin për Ekonominë dhe Financat. Ky akt kërkon shumicë thjesht votash, votimi është i hapur, procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. Vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, miratohet. Për një ndryshim në vendimin numër 69/2021 për caktimin e anëtarësisë së komisioneve të përhershme të Kuvendit të Ndryshuar, deputetja Milva Ekonomi caktohet anëtare në Komisionin për Punën, Çështjet Sociale dhe Shëndetësinë. Ky akt kërkon shumicë thjesht votash, votimi është i hapur, procedura e votimit, një votim elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 84 vota pro, një abstenim, asnjë kundër, miratohet. Për një ndryshim në vendimin numër 69/2021 për caktimin e anëtarësisë së komisioneve të përhershme të Kuvendit të Ndryshuar, deputetja Olta Gjaçka caktohet anëtare në Komisionin për Çështjet Europiane. Ky akt kërkon shumicë thjesht votash, votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 78 vota pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, projekt vendimi miratohet. Për një ndryshim në vendimin numër 69/2021 për caktimin e anëtarësisë së komisioneve të përhershme të Kuvendit të Ndryshuar, deputetja Edona Bilalit caktohet anëtare në Komisionin për Veprimtarinë Prodhuese, Tregtinë dhe Mjedisin. Ky akt kërkon shumicë thjesht votash, votimi i hapur me elektronik, hapet votimi. Mbyllet votimi. 81 pro, asnjë abstenim, asnjë kundër, projekt vendimi miratohet. Për një ndryshim në vendimin numër 69/2021 për caktimin e anëtarësisë së komisioneve të përhershme të Kuvendit të Ndryshuar, deputeti Arkend Balla caktohet anëtar në Komisionin për Çështjet Ligjore, Administratën Publike dhe Drejtat e Njeriut. Ky akt kërkon shumicë thjesht votash, votimi është i hapur, hapet votimi me elektronik. Mbyllet votimi. 78 vota pro, një abstenim, asnjë kundër, miratohet. Për një ndryshim në vendimin numër 69/2021 për caktimin e anëtarësisë së komisioneve të përhershme të Kuvendit të Ndryshuar, deputeti Petro Koçi caktohet anëtar në Komisionin për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik. Hapet votimi me elektronik. Mbyllet votimi. 73 pro, 3 kundër, 2 abstenim, projekt vendimi miratohet. Për një ndryshim në vendimin numër 69/2021 për caktimin e anëtarësisë së komisioneve të përhershme të Kuvendit të Ndryshuar,
Deputeti Abram Vera Resuli caktohet antare në Komisionin për çështjet europiane. Ky akt kërkon shumë një thjesht votash, votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. ...74 pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të kuvendit të ndryshuar. Deputeti Bledar Çurçi caktohet antar zëvendësues në Komisionin për çështjet europiane. Ky akt kërkon shumicë thjesht. Hapet votimi me elektronik. Mbyllet votimi. Pro, një abstenim, asnjë kundër, miratohet. Projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin e antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të kuvendit të ndryshuar. Deputeti Bledar Çurçi caktohet antar zëvendësues në Komisionin për politikën e jashtme. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 78 pro, një abstenim, asnjë kundër, miratohet. Projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin e antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të kuvendit. Deputeti Amilva Ekonomi caktohet antar zëvendësues në Komisionin për veprimtarinë prodhuese, tregtinë dhe mjedisin. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 74 vota pro, një abstenim, asnjë kundër, miratohet. Projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të kuvendit. Deputeti Aolta Gjaçka caktohet antare zëvendësues në Komisionin për çështjet ligjore, administratën publike dhe drejtat e njeriut. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 74 pro, një abstenim, asnjë kundër, miratohet. Projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin e antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të kuvendit të ndryshuar. Deputetja Edona Bilali caktohet antare zëvendësues në Komisionin për Ekonominë dhe Financat. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 73 pro, një abstenim, asnjë kundër, miratohet. Projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të kuvendit të ndryshuar. Deputeti Arken Balla caktohet antar zëvendësues në Komisionin për veprimtarinë prodhuese, tregtinë dhe mjedisin. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 73 vota pro, asnjë kundër, një abstenim, miratohet. Projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin e antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të kuvendit. Deputeti Arken Balla caktohet antar zëvendësues në Komisionin për Sigurinë Kombëtare. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 75 vota pro, asnjë kundër, një abstenim, miratohet. Për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin e antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të kuvendit të ndryshuar, deputetja Evis Kushit caktohet antare zëvendësues në Komisionin për Politikën e Jashtme. Hapet votimi.
Mbyllet votimi. 77 vota pro, 1 abstenim, asnjë kundër, miratohet. Projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin e antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të kuvendit të ndryshuar. Deputetja Enslemvera Zake caktohet antare zëvendësues në Komisionin për Politikën e Jashtme. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 73 vota pro, asnjë kundër, 1 abstenim, miratohet. Dhe e fundit, projekt vendim për një ndryshim në vendimin numër 70/2021 për caktimin antarëve zëvendësues në përbërjen e komisioneve të përhershme të kuvendit. I ndryshuar, deputetja Enslemvera Zake caktohet antarë zëvendësues në Komisionin për çështjet europiane. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 73 pro, asnjë kundër, 1 abstenim, miratohet, këtu mbyllet votimi.